Në vitin 2008, si pas një ligji të legalizimeve, kompetenca e lejeve të legalizimit apo të shfrytëzimit i kalonte Aluiznit. Është i plot dokumentacioni i përcjelljes së të gjitha dokumenteve të pallateve të pahipotekuara pranë Aluiznit të Shabanit 3 vjetë rresht që këta njerëz sorollasin qytetarët e Tiranës, premton se do të bëjë në pak muaj atë që nuk ka bërë në vite.